Pas 7 vite i gjysëm në drejtimin e ekzekutivit, Edi Rama fajn për mungesën e ujë të pishëm për 24 orë, ja faturon qeverive të deri 2013-ës, por kryeministri garantoi se në mandatin e tretë, të gjitha zonat urbane do të kenë ujë të pishëm pa ndërprerje. Në vitin 2013, në rang territori, ne kishim 12 orë ujë në ditë, si mesatar. Në dhjetor të këtij viti, si mesatare në rang territori, do të kemi 18 orë ujë në ditë. Dhe në mbyllje të mandatit të tretë, 24 orë ujë në ditë. Rama tha se për realizimin e projekteve edhe në energjetik, në 25 prill duhet votuar Partia Socialiste. Niveli i humbjeve në sektore ujit ishte katastrofik, po katastrofik ishte dhe ai në sektorin energjisë, që shkonde deri në 50%. Dhe këtu, rolin kryesore luanin vjedhjet dhe mos pagesat. Ndërkohë që sot kemi arritur në një nivel që është 21%, që ka të bëjë me ato që quhen humbje teknike, të cilat po rikuperohen. Detaje nga projektet dhe zbatimet e tyre për furnizimin me ujë dhe energji në 4 vitet e ardhshme i ofruan drejtuesit e enteve përkatëse. Për sa i përket nivelit aktive nuk u bën krahasim fare. Sot kompania arkton 300 milion dollar më shumë se sa para 8 vitesh. Shpenzon gjysmën e asaj që shpenzon të më parë për mbulimin e humbjeve në rrjet. Investimet kanë bërë të mundur të garantojnë një prodhim të energjisë pastër e me kostët lirë. Jemi përqendruar në projekte të reja. Skavica është investimi më strategjik që Shqipëria po bën në energji. Brenda këtij mandati, ne jo vetëm do të garantojmë furnizimin me 24 orë ujë në të gjitha zonat urbane, por gjithashtu në mbi 1000 zona rurale. Kryeministri Edi Rama tha se mandati i tretë i duhet Partisë Socialiste për të vijuar investimet strategjike, pasi në të kundërtën, nëse drejtimin e merr opozita, vendi sipas tij do t'i kthehet kaosit.